Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala sayyidil mursalin, nabijana Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimi dhe lavdërimi i takon vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Atë e falënderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet, selamet ia dërgojmë zotërisë së pejgamberëve më të dashurit tonë, Muhammedit sallallahu alejhi wa sallam, familjes së tij fisnike, shokëve të tij besnikë dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Me lejen e Allahut subhanahu wa taala inshallah do të vazhdojmë në spjegimin e librit A'malul Kulub, Veprat e zemrës, spjegim të cilin e kemi nisur shumë më herët, pastaj kemi pasur një ndërprerje të shkurtë, e me lejen e Allahut subhanahu wa taala nga sot e në ditët në vazhdim, javët në vazhdim, do të vazhdojmë në spjegimin e po të njëjtit libër. Tema të cilën do ta trajtojmë tani është diçka e cila lidhet me themelet e kësaj feje, është temë e cila lidhet me bazën e kësaj feje, me asluddinin, temë e cila është që ka të bëjë me ndërtimin e zemrës robit edhe e cila e mban robin në lidhje me Allahun subhanahu wa taala e ajo është tema e jekinit, e bindjes ndaj Allahut subhanahu wa taala. Prandaj bindja e vërtetë ndaj Allahut subhanahu wa taala është ajo që e bën zemrën e robit të qëndrojë e palëkundur në fenë e Allahut subhanahu wa taala. E bën shpirtin të qetë, po ashtu edhe e bën shpirtin të, të qëndrojë ndaj çdo trazire gjatë jetës që ballafaqohet nefsi me sprova të ndryshme dhe bela të ndryshme, e kur robi e ushtron veten e tina, edhe e lidh veten e tina me Allahun subhanahu wa taala dhe e shton bindjen ndaj Allahut subhanahu wa taala, është në gjendje që të bëjë ballë dhe t'i përballojë çdo trazire dhe çdo sprove ai me të cilën ballafaqohet në jetën e tij. Jekini apo ndryshe bindja e ndriçon zemrën e robit, dhe se jekini është ai që e mban robin në rrugën e drejtë, në rrugën e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe e largon robin nga mëkatet. Pa dyshim se njeriu çdo herë ndryshon nefsi i tina. Çdo herë ndryshon nefsi i tina, porse ai i cili ka bindje të vërtetë ndaj Allahut subhanahu wa taala, edhe pasi që t'i mëkaton Allahut ai kthehet tek Allahu me pendim të sinqertë. Kur robi e ka mbush zemrën e tij me bindje ndaj Allahut, largohet prej gjërave të dyshimta e kuma prej harameve. Ndërsa tek ai i cili dobësohet jekini sepse imani i njerit, sikur e dimë të gjithë se dobësohet edhe shtohet, shtohet duke bë vepra të mira dhe dobësohet duke i mëkatu Allahu subhanahu wa taala. E nganjëherë kur robi mëkaton edhe harron që të kthehet tek Allahu, edhe ta ripërsërit, ta ripërtrin nijetin e tina, ta ripërtrin zemrën e tina dhe ta ngjall atë me adhurim ndaj Allahut. Thot Allahu subhanahu wa taala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Edhe ti adhuroje Zotin tënd. Bë adhurim për Allahun subhanahu wa taala derisa ty të vjen jekini. Në këtë ajet dijetarët thonë se në këtë ajet ku Allahu subhanahu wa taala thotë se adhuroje ti Zotin tënd derisa të vjen jekini është fjala për vdekjen. Pse Allahu subhanahu wa taala vdekjen në këtë ajet e ka quajtur me jekin, me me njëjtë me fjalën e bindjes, sepse robi çdo herë ka nevojë që ta adhuron Allahun subhanahu wa taala deri në fund të jetës tina, e kur të vjen fundi i jetës tina, ajo është bindja e plotë. Kur ti e adhuron Allahun subhanahu wa taala deri në fundin e jetës tënde, kjo është bindja e plotë. Kjo është bindja e vërtetë ndaj Allahut subhanahu wa taala dhe ky është nënshtrimi i vërtetë ndaj Allahut. Prandaj Nëse ne jemi duke folur për jekinin edhe jemi duke folur për bindjen, shtrohet pyetja se si ta ndërtojmë këtë jekin, si të arrijmë deri tek jekini. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, edhe dije se nuk ka zot tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala, tha Allahu në Kur'an. Prandaj jekini nuk lindi nga padituria. Bindja ndaj Allahut subhanahu wa taala nuk mund të bëhet nga xhehli i njeriut, nuk mund të bëhet nga padituria, por se ajo bëhet duke e njoh Allahun. Fa'lam, edhe dije ti, edhe mësoje ti ennehu la ilaha illa Allah, se ai është Allahu subhanahu wa taala dhe nuk ka zot tjetër përveç tina. Para kësaj fjale Allahu subhanahu wa taala po thotë fa'lam, edhe dije, Por duhesh me e mësu ti edhe me e ditë këto edhe me e njoft Allahun subhanahu wa taala se nuk ka zot tjetër përveç Allahut, sepse ai është i vetmi edhe i pashoq. Për me arrit te jekini robi duhet me e mësu, emrat e Allahut subhanahu wa taala, duhet të lexoj edhe duhet të mësoj rreth cilësive të Allahut subhanahu wa taala, edhe ta njoh, ta njoh mirë Allahun atë të cilin ai po adhuron, ta njoh mirë Allahun me emrat edhe cilësitë e tij, me emrat e tij të bukur, edhe me cilësitë e tij të larta, ta njoh mirë Allahun subhanahu wa taala, prandaj është prej shkaqeve për me shtu jekinin, për me shtu bindjen Në zemrën tonde ti duhesh me qenë prej atyre që e njeh Zotin tënd me emrat e Tij dhe cilësitë e Tina. Pastaj me fillu edhe me meditu rreth fjalës së Allahut subhanahu wa taala dhe rreth Kur'anit dhe rreth Sunetit, me e mësu edhe me me u mundu me kuptu kuptimin e drejtë të Kur'anit, fjalës së Allahut subhanahu wa taala, atë që e ka zbrit Allahu përmes melekut Xhibril tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ajo që na është transmetuar neve dhe me të cilin ne sot po bëjmë adhurim, sot falmi namaz. Duhet me për me shtu bindjen duhet me meditu rreth Kuranit. Prandaj prej shkaqeve që e shtojnë jekinin ndaj robit është edhe të medituarit rreth krijimtarisë së Allahut subhanahu wa taala. Me u nal edhe me meditu se çka ka kriju Allahu subhanahu wa taala në tokë. Duhesh me ditë një sen, se çdo sen që Allahu subhanahu wa taala ka kriju e ka bo atë në nënshtrim ndaj njeriut. Çdo sen që çdo gjallesë, çdo krijesë që Allahu subhanahu wa taala ka kriju në këtë tokë e ka bo atë që të jetë e nënshtruar ndaj teje. Andaj bindja, andaj të medituarit rreth këtyre krijesave, të medituarit rreth krijimtarisë së Allahut subhanahu wa taala është prej shkaqeve që e shton, e shton bindjen në zemrën tënde, edhe është prej shkaqeve që të afron ty tek Allahu subhanahu wa taala. Tha Allahu në Kur'an: "Inna fi khalqi samawati wal ard la ayatin li ulil albab." Pa dyshim se në krijimtarinë e tokës edhe qiejve, në krijimtarinë e tokës edhe qiejve, edhe çdo send që ka mbrenda tokës, edhe çdo send që ka brenda qiejve, ka argumente që duhet me mendu për të, a nuk mendoni ju rreth këtyre argumenteve, a nuk meditoni ju rreth këtyre argumenteve, prandaj të medituarit, siç e kanë përmendur dijetarët, përveç në ajetet e Kuranit, përveç në fjalën e Kuranit është edhe të medituarit në krijimtarinë e Allahut subhanahu wa taala, me u ndal robi me, me mendu si e ka kriju Zoti gjithë këtë dynja, si e ka kriju Allahu subhanahu wa taala gjithë këto gjallesa, si e ka kriju Allahu subhanahu wa taala gjithë këto krijesa e që nuk ka gjethe e cila bjen në tokë vetëm se me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Pastaj prej shkaqeve që e shton bindjen në fenë e Allahut subhanahu wa taala dhe e shton bindjen ndaj Allahut subhanahu wa taala dhe e bën robin më të nënshtruar është edhe të shoqëruarit me njerëzit e mirë. Shoqërimi me njerëzit e mirë duhet ditur se Allahu subhanahu wa taala pejgamberi i tij sallallahu alaihi wasallam i kanë dhënë rol shumë të madh, edhe i kanë kushtuar rëndësi shumë të madhe shoqërisë se me kënd ti po shoqërohesh, kënd po e merr për shok në dynja. Duhet ditur hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, hadithin të cilin ju të gjithë ju e dini, el mar'u ala dini khalili, fel yanzur men yukhalil. Pa dyshim se njeriu, robi është në fejen e shokit tina, andaj le ta shikon se kë po e shoqëron. Nëse ti e ki një shok edhe ai gjynahqar, me kalimin e kohës nuk mundesh me shpëtu edhe ti vetëm se ki me i bo gjynah. Nëse ai është prej atyre të cilët pinë cigare, ndoshta ti nuk e ngjet porse ki me nejt në timin e tina. Ndoshta ai është prej atyre të cilët fjol, fol fjalë kota dhe ofendon edhe përdor gjuhën e tina për fjalë kota dhe për ofendime ndryshme, ndoshta ti nuk ki me u bo në nivelin e tij, porse nganjëherë edhe ty ka me të rrëshqit goja, sepse po të ka, ka garantu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se njeriu është në fejen e shokut tina, prandaj shikoj se kë po e merr për shok. E nëse ti ki ndonjë shok i cili është njeri i xhamisë, i cili është njeri i cili e don Allahun subhanahu wa taala, i cili është njeri i cili e pason sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ti nuk dëgjon asnjëherë prej tina vetëm ajo e cila është hajr, padyshim se edhe ajo ka me ndiku te ti, ai ka me lënë gjurmë në zemrën tënde, edhe ti me kalimin e kohës ki me u bo prej atyre që ki me adhuru Allahun subhanahu wa taala ashtu siç është i kënaqur ai, edhe ki me pasu sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tha pejgamberi alayhi salam se prej shkaqeve të cilën e shton bindjen ndaj Allahut subhanahu wa taala është edhe adhurimi i vazhdueshëm i Allahut edhe përkujtimi i Allahut subhanahu wa taala. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ishte prej duave që Allahu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përsëriste këtë shumë shpesh. Edhe thonte, o Allah, jepi shpirtit tem, jepi, jepi nefsit tem devotshmëri, edhe bëje nefsin tem, shpirtin tem të devotshëm, po ashtu pastroje atë, sepse ti je ai më i miri i cili e pastron atë, edhe. Ti je mbrojtësi më i mirë dhe sunduesi i tij. Ishte prej duave që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bënte shpesh, andaj është e rrugës që edhe ne ta mësojna këtë dua, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliuha wa maulaha. O Allah, bëje nefsin tim, shtoje, bëje shpirtin tim të devotshëm, edhe shtoja devotshmërinë shpirtit tem. Edhe pastroje atë sepse ti je ai i cili më i miri i cili e pastron atë, sepse ti je sunduesi i saj edhe mbrojtësi i saj. Prandaj frytet e jet, frytet e jekinit janë se ai e bën edhe robin të palëkundur në sprova. Nëse ti e përgatit veten tënde në bindje ndaj Allahut subhanahu wa taala, para se me ardh trazirat, para se me ardh sprovat, andaj kur të vinë ato sprova ty nuk lojnë shej, edhe të bojnë të bojnë paluhatshëm edhe të bojnë qëndrueshëm ndaj Sprova që ballafaqohesh në jetën tënde. Kujtoje rastin e Ibrahimit alayhis salam. Të gjithë ju keni dëgjuar për rastin e Ibrahimit alayhis salam kur mushrikët e asaj kohe, populli i asaj kohe dëshironin që Ibrahimi alayhis salam me e gjujt në zjarr. Çka e bëri atë me shpëtu prej zjarrit? E bëri bindja ndaj Allahut subhanahu wa taala që e kishte. Jekini që e kishte në zemrën e tij dhe bindja ndaj Allahut subhanahu wa taala, edhe kur e hodhën në zjarr, Allahu shkak i bindjes Ibrahimit alayhis salam i tha zjarrit, bëhu i qetë. Bëhu i qetë dhe relaksues për Ibrahimin edhe dështi Allahu subhanahu wa taala që ai zjarr mos me djeg Ibrahimin alayhi salam. Prandaj, ata që kanë bindje ndaj Allahut subhanahu wa taala ruhen edhe për mos me i mëkatu Allahut, mos me i bë gjynahe Allahut, sepse çdo herë ata e kanë e kanë në mendje tyre ajetin ku thot Allahu elam ya'lam bi anna Allaha yara. E a nuk e din ai se Allahu çdo herë ty të sheh? Ata të cilët luftojnë edhe mundohen që me e shtu bindjen e tyre ndaj Allahu subhanahu wa taala nuk i mëkatojnë atina me qëllim, nuk i bëjnë mëkat atina me qëllim, sepse e kanë çdo herë në mendje këtë ajet, sepse Allahu çdo herë ty të sheh. Edhe nuk du, është një thënie shumë e mirë se nuk duhesh me e shikue madhësinë e mëkatit se sa është mëkati i madh, por se duhesh me e shiku madhështinë e atina se kujt je duke i mëkatu. Duhesh me e ditë se para çdo gjynahi shiko se kujt je duke i bo gjynah. Dije se je duke i bo gjynah Allahu subhanahu wa taala, krijuesi i gjithësisë, ai i cili më ka kriju mu edhe të ka kriju ty. Prandaj para çdo mëkati, para çdo vepre të cilën don ti me e bo, kujtoje këtë ajet, Elem ya'lem bi anna Allaha yara. E a nuk e din ai se Allahu subhanahu wa taala të sheh. Allahu subhanahu wa taala të sheh edhe kur çdo kush prej njerëzve nuk është me ty. Allahu subhanahu wa taala të sheh edhe kur ti je vetëm. E bindja më më e mirë, devotshmëria më e mirë e robit është kur ai Kur ai e adhuron Allahun subhanahu wa taala atëherë kur është vetëm. Kur ti je vet, edhe nuk e ki kërkon prej njerëzve, epshi, epshi vet, nefsi vet të çon ty drejt asajna që me i bo mëkat Allahu subhanahu wa taala. Shumë prej njerëzve që kanë deviju, edhe kanë bo gjynahe të mëdha ka qenë shkak i vetmisë tyre se kanë mendu se askush më nuk i sheh, por se dije se Allahu subhanahu wa taala edhe kur ti je vetëm, ai është me ty. Allahu subhanahu wa taala është me ty në çdo vend edhe në çdo kohë. Allahu subhanahu wa taala të sheh ty edhe atëherë kur ti je vet, Larg, larg krejt njerëzve, andaj kujtoje prap, po e përsëritim prap, kujtoje këtë ajet, elem ja'lem bi anna Allahe jara, a nuk e din ti se Allah subhanahu taala të sheh kudo që je. Pastaj bindja e plotë në Allah subhanahu taala le tek ti edhe guxim. Nëse ti je i bindur ndaj Allah subhanahu taala, edhe e ki e ke mbush zemrën tënde me jekin, kjo Fry, si frut i sajna është se kjo len tek ti edhe guxim edhe e bën robin më të guximshëm edhe të vendosshëm në rrugën në rrugën e së vërtetës. Për këtë e kemi shembullin e Musait alayhis salam edhe Harunit alayhis salam, kur Allahu subhanahu wa taala ju dha urdhër këtyre për me shku te Firauni edhe me i bo davet atina. Të gjithë ju e dini Firaunin se ka qenë një prej zullumqarëve më të mëdhaj që kanë ekzistuar në rruzullin tokësor. Firauni ishte prej atyre që e e e vuri veten e vet në pozitën e Allahut subhanahu wa taala, tha un jam zoti, un jam zoti i kësaj toke. Edhe Musa alayhis salam me Harunin po shkojnë bashk, Allahu subhanahu wa taala po i urdhënon këta për me shku e me i bo davet Firaunit, edhe për me e kthy ato për me ja tregu atina të vërtetën. Çka po thot Musa me Harun alayhi salam? Qala rabbana innana nakhafu an yafruta alejna aw yatgha aw an yatgha. O Allah, po i thojnë këta, o Zoti jonë, ne po frikohemi, po frikësohemi se ndoshta ai mos po del prej vetes, edhe ndoshta ai mos po na dënon neve edhe mos po na maltreton me diçka. Po thot Musa me Harun alayhis salam, pastaj Allahu subhanahu wa taala ja kthen përgjigjen këtyre, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Mos u frikësoni, sepse unë jam me juve, dëgjoj edhe shoh çdo sen. Kjo është shembulli më i mirë i bindjes ndaj Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu edhe një ngjarje të cilën mundemi me e përmend, ngjarje të cilën ju ndoshta të gjithë ju e dini, porse po e përmend vetëm për përkujtim është ngjarja e e Uhejb Uhejb bin Werdit kur e pyetën se çka është jekini i vërtetë. Kur Uhejb bin Werdin e pyetën se çka është bindja e vërtetë ndaj Allahut subhanahu wa taala, ai tha bindja e vërtetë ndaj Allahut është frika ndaj xhehenemit, me të lënë ty natën pa gjumë, edhe shpresa për xhenetin, për xhenetin e Allahut subhanahu wa taala me të bo që me agjëru gjatë ditës. Kur Allahu subhanahu wa taala ka kriju xhehnemin edhe xhenetin, e ka çu melekun Xhibril me e shiku se çka ka kriju në xhehnem. Kur e çon melekun Xhibril për me e shiku se çka ka kriju Allahu subhanahu wa taala në xhehnem, e shikon melekun Xhibril për atë maltretim, atë dënim të madh, atë zjarr të madh, edhe thot o Zot çka paske kriju ti në xhehnem, nuk paska njeri që paska me hy në to. Porse i thot Allahu subhanahu wa taala shiko se me çka e kam rrethu xhehnemin. Kur shikon meleku Xhibril se me çka Allahu subhanahu wa taala e ka rrethu xhehnemin e sheh se atë e ka e ka rrethue me epshe të mëdha, me kënaqësi të madhe ku vet nefsi i don ato. Thot o Zot me çka e paske rrethu atë, do vetëm mëshira jote është e cila e shpëton ata nga ky dënim. Pastaj e çon melekun Xhibril me shiku se çfarë ka kriju Allahu subhanahu wa taala në xhennet. Kur hyn Xhibrili në xhennet edhe udhton në xhennet, udhton nëpër dyert e xhennetit, edhe sheh prej të mirave siç e ka përmend Allahu subhanahu wa taala në hadith kudsi, diçka që syri s'e ka pa kurrë, diçka që veshi s'ka dëgju asnjëherë për ato të mira, e diçka që as mendja e njerit nuk mundet me shku asnjëherë që për ato të mira që Allahu subhanahu wa taala i ka kriju në xhennet, thot Xhibrili, o Allah, prej të mirave që paske kriju në xhennet, nuk paska me pas njeri që s'paska me hi n'to, dhe nuk paska me pas njeri që nuk ka me lakmu në xhennet. Prandaj i thot Allahu subhanahu wa taala, shiko me se çka e kam e kam rrethue xhennetin. Kur shikon Xhibrili se me çka ka kriju, me çka ka rrethu Allahu subhanahu wa taala xhennetin e tina, e sheh se atë ka kriju me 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 mund të madh, me sprova të mëdha edhe se nuk mund me fitu ato askush, vetëm ai i cili është i bindur ndaj Allahut subhanahu wa taala, edhe jeton i nënshtruar ndaj Allahut subhanahu wa taala, edhe jeton me durim ndaj sprovave që Allahu subhanahu wa taala e sprovon atë. Prandaj tha Uhejb Uhejb ibn Verdi se kur e kanë pyet për jekinin e vërtetë, tha se jekini i vërtetë, bindja e vërtetë ndaj Allahut subhanahu wa taala është ajo bindje që natën frika ndaj xhehenemit, Frika ndaj për mos me hi në xhehnem të len natën zgju tyje duke adhuru Allahun subhanu teala, pastaj shpresa për me hy në xhenetin e Allahut të bën ty që me agjëru çdo ditë, sepse duhet ditur se agjërimi, agjërimi i shpesh ndaj Allahut subhanahu teala, po ashtu edhe shtimi i adhurimeve është prej shkaqeve që e bëjnë robin për me hy për me hy në xhenetin e Allahut subhanahu teala, Allahu na bëftë prej tina. Pastaj tregohet në ngjarjen e Uhejb bin Werdit se ai kishte arritur qaq shumë e ishte prej atyre njerëzve që kishte asketizëm edhe zuhd të madh në jetën e tina, saqë nuk i interesonte asgjë prej kënaqësive të dynjajës, kishte arritur me një pikë se nëse dikush i ankohej këtina për sëmundje, nëse dikush i ankohej këtina për ndonjë sëmundje të rëndë ose për ndonjë varfëri të rëndë, ai vetëm qeshte edhe thoshte se dine se Allahu subhanahu wa taala është edhe më i madh se këto. Nëse kjo sprovë që të ka godit ty, Kjo sprovë që kjo smundje që ka të godit ty ose kjo varfni që ti e ke tash, dije se Allahu subhanahu wa taala është edhe më i madh se këto, edhe kjo është bindja e vërtetë që e kishte Uhejb bin Werdi. Ja ejjuhen nefsul mutmainne, tha Allahu subhanahu wa taala në Kur'an. Ja ejjuhen nefsul mutmainne irxhii ila rabbiki radijeten merdije. O ti shpirt i qetë, kthehu tek Allahu subhanahu wa taala i kënaqur, po ashtu dhe Allahu duke qenë i kënaqur prej teje. Prandaj duhet ajo se që na intereson rreth kësaj teme është edhe si me arritën na te bindja e vërtetë, si me arrit deri tek qiky jekini i vërtetë. Prej shkaqeve kryesore është që robi me marr dije, edhe me lexu rreth fesë Allahu subhanahu wa taala, me lexu rreth emrave të Allahu subhanahu wa taala, me lexu rreth cilësive të Allahu subhanahu wa taala dhe asaj se çka Allahu subhanahu wa taala ka zbrit në Kur'an, edhe ato se me çka ka dërgu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Allahu nazzala ahsan al-hadith kitaban mutashabihan mutawaffi taqsha'iru julud alladhina yakhshawna rabbahum tha Allahu subhanahu wa taala në Kur'an Allahu e ka zbrit fjalën më të mirë tek njerëzit një libër të ngjashëm me pjesë që rrënqeth lëkurat e atyre që kanë frikë Zotin e tyre. Prandaj Prandaj tha Allahu subhanahu wa taala në ajet tjetër kuranor se besimtarë të vërtetë janë ata të cilët kur i lexojnë ajetet e Kuranit ju shtohet imani atyre, edhe kur i kujtojnë ajetet e Kuranit ju dridhet zemra atyre prej madhështisë edhe prej. Madhështisë që ka zbrit Allahu subhanahu wa taala në këtë Kur'an. Prandaj meditimi mbi Kur'anin dhe shenjat e krijimit, edhe atë se çka ka kriju Allahu subhanahu wa taala është prej shkaqeve që e shtojnë bindjen tek robi. Kur'ani është libër i jekinit. Vetë Kur'ani mundemi me qujtë se është libër i bindjes ndaj Allahu subhanahu wa taala. Kur e lexon dhe mediton, zemra e përjeton vetë madhështinë e Allahu subhanahu wa taala. Efala yatadabbarun al-Qur'an? Tha Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, e ju a nuk e meditoni Kur'anin, em ala kulubihim akfaluha, apo ndoshta në zemrat e juve ju vetëm se e keni prangos zemrat e juve, edhe i keni lidh zemrat e juve dhe i keni burgos zemrat e juve, edhe mo nuk meditoni rreth Kur'anit. Zemër e cila e mediton Kur'anin është ajo zemër e butë zemër e cila adhuron Allahun subhanahu wa taala, edhe zemër e cila është e nënshtruar ndaj Allahut subhanahu wa taala. Tha Allahu në Kur'an, "Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq." Ne tha Allahu subhanahu na kena me jau kallzu atyre, na kena me jau kallzu atyre edhe gjitha shenjat në horizont të cilat ne i kena kriju edhe në vetveten e tyre. Allahu subhanahu wa taala po thotë në Kur'an se na kena me jau kallzu juve çdo sen që Allahu e ka kriju në horizont, çdo sen që Allahu subhanahu wa taala e ka kriju në këtë dynja, po ashtu edhe në vetveten e juve derisa t'u bëhet e qartë atyre se ai Allahu subhanahu wa taala është vërtet ai i cili meriton të adhurohet, është vërtet ai Allahu subhanahu wa taala i cili meriton që ne t'i nënshtrohemi atina. Prej rrugëve që na dërgojnë drejt përmbushjes së jekinit, prej rrugëve që na dërgojnë rreth drejt përmbushjes së bindjes së vërtetë ndaj Allahut subhanahu wa taala është përmendja e vazhdueshme, që gjuha jote me qenë çdo herë e lagur duke e bërë dhikr Allahu subhanahu wa taala. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, tha Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, pa dyshim se zemrat qetësohen vetëm duke e përmend Allahun subhanahu wa taala. Transmetohet edhe në hadithe të ndryshme, në transmetime të ndryshme se vazhdon robi me bë dhikr Allahu subhanahu wa taala derisa të shkruhet tek Allahu prej atyre që e bëjnë dhikr shumë. Ibn Salahi një transmetim të cilin e kemi përmendur shumë herë, duke e, për, e ka thënë se ai i cili është i kujdesshëm ndaj dhikrit mëngjesit, ai i cili është i kujdesshëm ndaj dhikrit mbrëmjes, ai i cili është i kujdesshëm ndaj dhikrit pas çdo namazi dije se Allahu subhanahu wa taala këtë person e shkruan prej atyre që e bëjnë dhikr Allahu subhanahu wa taala shumë. Edhe në ditën e gjykimit kur do të dalësh para Allahu subhanahu wa taala, Allahu ka me i thirr ata të cilët e kujtojnë e kanë kujtuar ato shumë, ka me i thirr me emra të veçantë, edhe ka me ju bo këtyre pozita të veçanta. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka këshilluar se çdo herë na me bo dua edhe me bo me bo dua Allahu subhanahu wa taala që me na shtu neve jekinin. Allahumme zidni imanan wa yakinan wa fiqha. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej duave të cilën e bënte shpesh, o Allah, shtoje imanin tem, shtoje besimin tem, shtoje bindjen tem, edhe shtoje kuptimësinë ndaj fejës. Me një fjalë, me një dua kaq thjesht ti i bën tri dua të, të cilat dua kanë kuptim madhështor. Allahumme zidni imanan, o Allah, shtoje imanin tim. Shtoje besimin tim, ne çdo herë kemi nevojë që ta lutim Allahu subhanahu wa taala për me na shtu besimin ndaj fesë tina. Allahumme zidni yaqinen, o Allah shtoje bindjen tem, bindjen ndaj tina për me nënshtru atina, edhe e treta që e ka përmend pejgamberi sa në dua, Allahumme zidni fiqhan, o Allah shtoje kuptimësinë ndaj fesë tonde. Kjo është ajo e cila ne kemi më së shumti nevojë që Allah subhanahu wa taala me shtu, me shtu tek ne besimin, me shtu tek ne bindjen ndaj tina, edhe pas gjithë tyre me shtu Allah subhanahu wa taala kuptimësinë tonë, kuptimësinë që me me e kuptu Kur'anin në mënyrën e drejtë, me e kuptu sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në mënyrën më drejtë, edhe me adhurua me adhurua Allah subhanahu wa taala ashtu siç është ai i kënaqur me neve. Dhe e fundit Dhe e fundit që e kanë përmend dijetarët rreth asaj e cila ka të bëjë me me shtimin e bindjes ndaj Allahut subhanahu wa taala është edhe kujtimi i vdekjes. Me kujtu se një ditë prej ditëve do të vdesim. Selefi ishin prej atyre të cilët shkonin edhe hapnin gropa edhe futnin veten e tyre në gropë edhe kujtonin natën e varrit. Edhe pastaj kujtojnë ajetet ku thot ku robi i thot Allahu subhanahu wa taala ja lejte lejteni ah i mjeri unë i mjeri sikur kisha me u kthy në dynja edhe kisha me punu vepra të mira. Pastaj ata dilnin nga ajo gropë edhe i thonin ja tani u ktheve në dynja edhe puno vepra të mira. Kujtimi i vdekjes, kujtimi se një ditë ki me vdek, kujtimi se një ditë ki me përjetu natën e varrit, kujtimi se një ditë ki me dal para Allahu subhanahu wa taala dhe ki me u pyet për çdo vepër, qoftë e vogël ajo apo e madhe, ki me u pyet për çdo të mirë dhe të keqe, është prej shkaqeve që e shton tek ti bindjen ndaj Allahut subhanahu wa taala. Ja ejuhen nasu, inna wa'da Allahi haqqun fala fala taghurrannaka al-hayatu dunya. O ju njerëz,. Tha Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, vërtet se premtimi i Allahut është i vërtetë, prandaj mos të ju mashtrojë juve jeta e kësaj bote. Ndodh shpesh që robin me e mashtru jeta e kësaj bote, me e mashtru atë dynjaja edhe me e harru ai krejt se ka me vdek. Ndërsa vizita e varrezave edhe kujtimi i vdekjes është prej shkaqeve që e shton bindjen ndaj robit. Është mirë që ti me e bo një adet në vetën tonde që me shku me vizitu te varret shpesh, jo me shku për, për ndonjë qëllim tjetër, por vetëm me shku me i vizitu varrezat edhe me ja kujtu vetes se qëtu ki me ardhë, andaj mos u mashtro mas dynjajës, qëtu ki me ardhë mos u mashtro mas kotës, por se flitet e vërtetën, qëtu ki me ardhë mos u mos të mashtrojnë të mirët e kësaj bote, epshet e kësaj bote, por se kujtoje ditën se ki me ardhë këtu edhe ki me u ballafaqu me natën e varrit, edhe një ditë prej ditëve ki me dalë para Allahu subhanahu wa taala. Ne lusim Allahu subhanahu wa taala që me me shtu bindjen ndaj bindjen tonë ndaj tina, e lusim Allahu subhanahu wa taala që me shtu me shtu prej neve dhe me na bo neve prej atyre të cilët janë të nënshtrueshëm në fenë e tina, e lusim Allahu subhanahu wa taala që me na bo prej atyre që e kuptojnë më së miri Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe e adhurojnë Allahu subhanahu wa taala në mënyrën më drejtë, walhamdulillahi rabbil alamin.